Janë marrë masat nga ana e policisë për çështjen e dronave, nuk do mundet të ngrihen drona, por ne mund të presim gjëra të tjera, më të mëdha se dronët, teknologjia ka avancuar. Edhe mes tifozave është folur për holograma tani, mes tifozëve shqiptar, që do janë pranishëm. Megjithëse ata tifozë që janë besnik të kombëtares e kanë humbur me këtë lloj shorti, me mënyrën si u shpërndan biletat e kanë humbur pak mundësinë të jenë në stadium. Okej. Po më thuaj. Po, doja të ndalesha pikërisht tek pjesa që ti ceke, përveç hologramave, sigurisht është një detaj shumë i bukur dhe i padjuar, është dhe pjesa për atë incidentin që ka ndodhur me një shqiptar i cili ishte me targa të Beogradit në Tiranë, sigurisht ti e the me drejtë që ndoshta kjo nuk është se përbën një provë, por është një shprehje tjetër që thotë që një detaj mund të jetë rastësi, dy mund të jenë gjysmë prove, po tre pastaj bëhet një provë. Dhe ka kaq shumë gjëra të cilat po ndodhin, dhe sidomos kur jemi 3 ditë para ndeshjes së Shqipëri-Serbi, ka shumë targa Beogradi qarkullim, nuk mund të jetë vetëm turizëm, si ta thuash. Por në përshtypjen tënde, marrim anën e serbëve, a mendon se mund të ketë një skenar sabotazhi nga serbët? Kur flasim për skenar sabotazhi është në kuptimin që ndeshja të jetë në favorin e Shqipërisë 1-0 apo 2-0, të vijë një minutë e caktuar kur ndeshja nuk kthehet më dhe serbët të tentojnë të provokojnë tifozët shqiptar që të marrin reagimin që ata presin dhe në fund të lojën, apo mendon se serbët kërkojnë, nuk i kanë haruar atë që ndodhi me Ismail Marinën me Ballis Morinën atëherë, do dëshirojnë të bëjnë një tjetër Ballis Morina, ta bëjnë në Tiranë dhe po të jetë serbë. Faktikisht neve na shijoi Ballis Morina, na bëri mirë, domethënë. Pse jo dhe serbët mos ta mendojnë këtë gjë? Patjetër që është e pritshme dhe mundshme, pavarësisht se trajneri përfaqësues e serbë disa ditë më parë u shpreh me superlativa që ne janë vëllezërit tanë sportiv, ne shkojmë luajmë me profesionistë, do ta trajtojmë këtë ndeshje si një ndeshje futbolli, por gjërat nuk janë kështu. Këto janë pra pavija që ndërojnë ato si personazh me këto lloj deklaratash, domethënë, po gjërat nuk janë kështu pra. Është ajo që thash, ata nuk janë shëruar nga ajo mendësia me përballjen qoftë edhe sportive me shqiptarët. Kështu që gjërat nuk janë kështu, edhe ka skenare, kemi dëgjuar pafund sot edhe nëpërmjet policisë, kemi dëgjuar që masa do jenë aq të detajuara, domethënë sa që nuk çdo gjë është e pritshme. Do jenë masat aq të detajuara sa që nuk do lejohet kur i thon të kaloj as gjylpyra në kasht. Kur ti fole për hologrami, që parë ishen hologrami sipas asaj që ti ke dëgjuar, flitet për tifozët shqiptarë që mund ta nxjerrin apo për serbët të cilët mund të kenë me këto filtrimet atyre? Tash jo, unë kam diskutuar me disa prej tyre, unë kam informacione vetëm nga tifozët shqiptarë që do jenë në stadium. Edhe ata janë të karikuar, edhe ata shpresojnë që patjetër në fitore, e kanë të padiskutueshme fitoren, domethënë, ata duan në thonjzat të marrin hak për 2014-ën, por edhe për ndeshjen e Elbasanit ku serbët fituan dhe na morën 3 pikë. Pra, ata janë të karikuar, ata do bëjnë çdo gjë në thonjza për të treguar dhëmbët serbëve në këtë rast, pavarësisht se nuk do kenë ata homologët e tyre përballë, pra tifozët serb, ata flasin për holograma, flasin për banderola, që unë nuk e di si do futen me gjithë to masa, domethënë Aty do diskutimi që teknikisht si mund të jetë mundur një gjë e tillë. Nuk e di si do futen, por ata janë të gatshëm të shpalosin pak a shumë ato që ndodhi dhe në Beograd, domethënë një banderol gjigande kur me simbolet tona kombëtare dhe të herojve tanë kombëtar. Kur e shpikëm droni 2014, jemi 2025 me siguri që ka një gjetje të rrethana. Teknologjia ka ecur para, domethënë nuk dim nga ta presim këtë gjën. Nuk dim çfarë do ndodhi, është gjë e paparashikueshme, sepse ta thash 90 minuta janë shumë. Edhe ta harroj kushdo që mendon se kjo është një ndeshje thjesht futbolli, jo, nuk është një ndeshje thjesht futbolli. Ka filluar që në momentin që është hedhur shorti kjo ndeshje futbolli.